lufta e madhe për pushtet ka plasur. Pasi ka marrë shkodrën në nëzotrim dhe kontrollon çdo qelizë të qytetit, këmbim të atyre votave që fitoi në zgjedhjet e fundit dhe dorëçën e detyruar që dha, Gjoja sikur nuk do të merret më me politikë, Tom Doshi është futur Tiranës. Biondinkat që ka promovuar gjatë fushatës, zor se i pinui për të kapur rangje shumë të larta pushteti, ama e sigurta është që një mafioz si Toma e di mirë se ku dhe çfarë do të jetë gjahu i radhës. I njohur për afera kriminale, i shpallur non grata nga amerikanët, objekti qartë i deklaratave të ambasadores amerikane në Tiranë, si një nga njerëzit që duhet shkojnë në burg, trafikanti Tom Doshi po lufton të marrë zyrtarisht në nëzotrim institucionin e vetëm shtetror të ilaçeve, aty ku lëvrohen miliona euro në vit, fondin e sigurimit të detyrueshëm shëndetësor. Mafiozi mençur Tom Doshi, di çfarë i kërkoi Edi Ramës, pronari Profarmës, i pangopur, pavarësisht miliardave të tenderave që i ka dhënë bujarisht Ilir Beqa o Gerta Manastirliu këto 8 vjet. Toma do të shtrijë kontrollin e vet në të gjithë tregun farmaceutik në Shqipëri dhe ka një arsye fort të qëndësishme që Toma e do me agjile dhe domosdoshmërisht fondin e sigurimit shëndetësor. Profarma e tij, më shumë se për paracetamolet dhe aspirinat për i pluhurit tullej që tregton, është e njohur për trafikun e drogës që lirisht e mbulon me tregtinë e ilaçeve me kartë të bardhë nëpër dogana. Toma drejton një rrjet të fuqishëm trafiku narkotikësh me bekimin e Edi Ramës. Ky fundit merr shërbime ekstra me mall të mirë në këmbim të kësaj lirie, por Toma do prap. Ai do kontrollin e plot. Ai do krejt tregun ta ketë në zotrim. Toma e di se kjo përkthehet në superfuqi, në paprekshmëri të interesave, por edhe të vetë atij. Prandaj kërkesa ka kohë që ka shkuar në tavolinën e Edi Ramës, edhe pse ky ende nuk ka firmosur që njeriu i Tom Doshit të shkojë në krye të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Lufta është bërë fort mes atyre që duan fondin dhe Edi Rama ka arsye që nguron të bjerë sërish në gjujnë përpara Tom Doshit. E para, sepse për ata që duan ta dinë, nuk do të jetë e vështirë të marrin vesh njeriu i Tom Doshit. Është emëruar në krye të FSDKSH-s. Të parët që do të reagojnë janë amerikanët. Tom Doshi jo vetëm që është non grata në SBA, por ambasadori amerikan në Shqipëri ka folur posaçërisht për të si personazh. Mesazhi ka qenë i qartë. Tom Doshi e ka vendin në burg. Si do ta justifikojë Rama këtë vendim përpara amerikanëve, nëse bie prej presionit të Tom Doshit, përveç amerikanëve, me syt nga Shqipëria sa i takon krimit të organizuar dhe zënies ropë të qeverisë nga lloji i Tom Doshit, janë edhe ndërkombëtarët evropian. Pavarësisht se Rama me ta ka marrëdhënie dashuri rreth tij, dorëzimi një institucioni si Fondi i Sigurimit Shëndetësor tek një krye mafioz si Tom Doshi, baner dhe Rama nuk ja hedh dot kollaj kësaj përgjegjësie. Kjo është vetëm një ra në medaljes, kurthi tjetër në cilin Rama rrezikon të bjerë duke i dhënë një pushtet të tillë Tom Doshit, është rrjedha që merr jeta e nëndhëshme e trafikut në Shqipëri. Me një vend të tillë, Rama e di se do të krijojë një monster që mund të dalë lehtësisht nga kontrolli, duke rrezikuar të marrë përpara edhe vetë atë. Prandaj kryeministri ende po mendohet. Në tavolinë për atë institucion është edhe Ogerta Manastirliu që e kontrollon qysh ditën që ka marr postin që ka. Propozitat e saj janë dobësuar dhe duket se është koha që ajo të hap kraun për dikë tjetër. Po për kë? A do ta kafshojë Karemin kaq fort Edi Rama? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.